Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ka bërë një thirrje të fortë për të gjithë qytetarët në lidhje me zgjedhjet e 25 prillit, duke ripostuar një thirrje të kreut të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian të Libashi, ku kërkohet denoncimi i krimeve zgjedhore. Diplomatja amerikane kërkon nga qytetarët që mos ta dorëzojnë fuqinë e tyre në duart e kriminalëve. Mos e shisni të drejtën tuaj, mos ja dorëzoni fuqinë tuaj kriminalëve. Vetëm ju duhet të zgjidhni të ardhmen tuaj, shkruan Yuri Kim në Twitter.